Ka vazhduar sërish sot takimet presidenti i Kosovës Hashim Thaçi. A ka patur ndonjë deklaratë se çfarë kanë prodhuar këto takime, çfarë është diskutuar në to? Po Bruna, po vazhdojnë edhe sot takimet në ditën e dytë të presidentit të konsultime për të surtutje pas situatës e krijuar me shkarkimin e qeverisë së Kosovës më 25 mars, po ka pasur deklarata, është deklaruar kryetari i Nismës Socialdemokrate Fatmir Limaj, i cili ka thënë se i ka kërkuar presidentit shmangin e zgjedhjeve të reja, pasi si pas ti nuk mund të vendos as levizjave të vendosje e as presidenti për të shpërndar kuvendin pa u pajtuar partit politike ose pa u pajtuar shumica e partive politike në kuvendin e Kosovës, duke thënë kështu se Kosova është republikë parlamentare e jo presidenciale, andaj Kosova nuk duhet të lejoj që shpërndarin e kuvendit a vendos presidenti, por vetë kuvendi kur a i vendos me shumic votash. Me sa duket, Fatlum, një pjesë e konsiderueshme e partive kërkojnë ndoshta për momentin shmangen e zgjedhjeve të parakoshme dhe krimin e një qeverie të përkoshme. Gjithmonë këta e lidhen edhe me situatën që po kalon Kosova e përfshirë nga pandemia globale. Po, është e vërtet shumica e partive politike përveç lëvizjes vetë vendosje kërkojnë shmangin e zgjedhjeve, ose janë pro opcionit për shmangin e zgjedhjeve, e vetme si duket ka mbetur lëvizja vetë vendosje në kërkesën e saj për zgjedhje të mënjëhershme pas të i kalimit të situatës me pandemin, duke kërkuar kështu që të kthehet edhe njëherë të qytetari, pas i lëvizja vetë vendosje vlerëson se pas shkarkimit të qeverisë, edhe njëherë partit politike duhet të kthehen tek qytetarët për të marrë legitimitet të ri. Po përsa i përket vetë presidenti Thaçi, deri tani ka patur një opinion lidhur me krizën politike? Kemi parë deklarimet e pak ditëve pas shkarkimit të qeverisë të presidentit Thaçi, i cili kishte përmendur opsionin e një qeverie të unitetit dhe gjithë përfshirëse, por që kur ka nisur konsultimet ka qenë i rezervuar duke thënë se do t'jap opinionin pas përfundimit të gjitha konsultave me të gjitha partit politike, por ajo që vlen të përmendet në këto deklarimet e ti është fraza që a i përmend, krijimi i një opinioni në bazë të opinioneve të partive politike. Pra, ai me shumë gjas, nëse guxojmë të themi, ka paralajmëruar që do të jetë në favor të opsionit që e japin të gjitha ose shumica e partive politike. Ka një orar se kur presidenti Thaçi do të dalë për mediat, nëse do të bëjë publike qëndrimin e tij gjithmonë? Nuk e di saktësisht, rreth orës 12:30 ose pak para orës 1 pritet të përfundoj takimi me ish-kryeministrin, kryetarin e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, dhe pas takimit, ndoshta edhe pasi të konsultoj të gjitha opinionet, të rishikoj të gjitha opinionet e partive politike dhe t'jap mendimin e ti lidhur me çështjen, besojmë që do të dalë. Nuk ka një orë të caktuar saktësisht ende, por pritet pas përfundimit me zotin Haradinaj të dalë në deklarim edhe presidenti Thaçi. Falenderoj Fatlum për informacionet që përcollet drejt për drejt nga Prishtina në Euronews Albania.